as nuk më intereson. Ju kam thonë edhe aty në atje, jo po vazhdoj. Ka 200 euro, not për not. Anci, të shkon në... Ma ne me ndonë për t'ju hek edhe për i qmimit. T'ju keni për qenë. Kush? Ajo, njerë zhita, zhita. Zere shokun ten, edhe në shokun qarakon, ajde. Kush më mojnë? A, po e mbrok e ti tanire. Ua, dhe të mojnë dhe. Ti, në dion më qarakon, keni mira qa. Zhita. Ta dini, për është dënat, sa herë bërë gjurë më në shumë në bërë gjurë. Beqa do duash një. Keni përshku me mërë dhe një e në fundë të mimi. Mani me, zhjetë. Ma nuk me intereson fare. Unë di që ati e keni, si që keni lënë. Shëndet. Unë shtro që a që a fiti. Njerë lola njerë ti, po ike. Ati e më që me më mërë. Mërë mund të shtroj që a që a fërë minutë, ati e se do një. Shëndet në të bukë. Do kujtojt me kika dimesh? Do të qfejohen. Mos përmen njërë si më dalë. Sërjeve e fejohen. Pa i komën që si e ka pasë seriosisht, po... Moj, të bëjnë mua betë të tamam. E kam seriosisht. Po blërë. Blërë. Si jam me ndjenja. Pusha të! Sa mi ka ta, ke! Jare, dhe sa u treme! Vëri ma të gjakë e jashtu! Ej, po! O pa të mirë, do mu bo me, o pa të mirë, leje, ndo, shkinaqë! O, pa të mirë, pa, jo gjishtu! Ka të shef, o pa të mirë! Ta me bo, këti një këtë tajtë e kërë, shme këti pronto! Edhe migë të... Ka e kërë, ha me la nga e kërë në gratë! E, zëtë ma! Shusha jeti, ke simboli dole, dole mashtrus të simboli. Po mirë pra, mashtrus për vetën jam, për ty si jam. Dole mashtrus të simboli, oma. Për ty nuk jam. Dole të simboli. Për ty nuk jam. Dole të simboli. E kuptohë, këtë njën të simboli, të simboli. Shku ku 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 njën ti, gjaja ke bërë ti ato, duratat. Ato e ka bërë tjetëri gjaja ke bërë ti, ha? Dërgoj mesajaj, pse vati e duat rokit e asin si servil? U se kuptohë, ola, servil, ja, e vati dhe duat rokiti. Kjo është e bukra, dhe duat rokiti. Aj zemra. Ure se po, dhosh e brateti. Ku jeti? Kjo lokum, kjo në sheqeri. A, tani është lokumaj, e? Po kur jetë dhe ti dhe partu, qatë e prate? Unë gjësë si, një di shumë mirë, se mjetë, që ne... Ty është super viktimë, Allah. Unë bëj viktimë. Qa e si është, Allah, e, servili apë. Ty s'ka sedër, Allah, e pa sedër fare. E kupton ti qa ke mërë, ty se kupton qa ka verë, Allah. Qyn t'in pun. A je i këtu në shë, a je i këtu në shpi, si që hymë pun, i hymë pun se zbërë. Allah, të simboli, Allah. Pa pikërin shpra. E bukra se u qua, pa, e, pa, si kur si që ndonur gjithë. Dua të rokiti atje. Allah. Pasa i dhe, a një ku si qërë jashtë. A e bon në gabimin. Që i ke jashtë? Që i bëja e këshëti, gjoja këtë shëtë. Qa bëja? Gjo, unë e s'kam qaj u jap logari juve, kur unë s'jam... Ure, ti s'ke qaj jem, Allah. S'ke qaj jem kjo, logari të nga... Kërë një ty, do atë kosh. Se jemi, jemi lojtar në, Allah. Tërgjith gjatë rukëtimi... Normale, Allah, po ti, mos e bë vetën, mos e bë vetën ti. Kapni vetën për varse... Mos e bë vetën, po se vetën bërë vetën, vetën bërë vetën. Vetën bërë vetën. Se s'keni... Uuu, servili apur, servili! S'keni qka papër... Pa pikë sedre! Ti e pa pikë sedre, Allah. Po... Pa pikë sedre. Po, pra... Ja do tjetëri në uratëm, edhe do t'i përplasësh njerëzit ti. Urdo të erdi mesaj i brënda tre ditve. Po që duhet ty? E, po se vete duhet roketa ti, si që më duhet mua, unë jam lojtar, Allah. Po mirë pra, nuk... Si që ti lojtar, ku janë dhe unë lojtar? Unë e mërën si me zëtrin, jam sharut ty e tjerve, s'kam qa ju jatë logari. Unë e mërën si me zëtrin, Allah, unë bash ty, mashtrimet e tua. Unë qkoj ty, Allah, a dole blofti ty. Qa të duke ty e për... Që doli aty? Po. Që erdi mesajin, si po. Si po, Allah, ti pas ke sedrë vare, qa është në po. Që duhet ty, tani? O, që që më duhet mua, unë jam lojtarë, Allah. Ti the do na i nëzish jetën. Po, s'kam që të nëzih unë... I thosh e keni. Qa i the keni dje, farë dje? Unë atë... Ani për i kam dhe për lojt pak për me nga të mund, ka që ishe, ha? Po, të dhe mëse shave në dënave. Nuk e kam shan nga nane, po, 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 anglisht. E keni keq koptu, po, gjithë... Si e keq koptu? Po, ti s'di, ti të dhe anglisht, po s'di që ato thot fjalla ishte ti. Nuk me dhe shtyu ane, shtyu! Shtyu! Shut ane! Po mos e ka vendon, mos e ka vendon. Mos më pesh me dorë, mos më pesh me dorë, ti më peke. Mos më pesh me dorë, mos më pek. A e s'këta, zhjop.
Zhapik. Njot. Ja, ja. Lëndi njot. O, vëndi. Do një vëndi në penxhe e re. Për të pasë të e kusë. Vjen. Këto i ke pisë. Ona vjen një vëndi qare. Po. Ja. Pa i ripi, kujtë shënë, apriti ato që keni dhe. Dil. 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 A je dashurum, shumë mirë. Ti je dashurum, unë jam i martum. Kur ti hedh spilca për një bord martuma, duket mirë. Se thash për ty që ke pëlqim për nanjonën. Tho, ti për ata për mu. Njëtë në shumë të dhe për ty. Më njësojnë asë sikur të dhe ty që e gajna me borë, në shumë të dhe për... Jo, si që ta i sojnë, më vla. A the e për Florën ka përqim për Fatmirin. Po. A lëndon atë njërzit jashtë atje? Kujt? Të mit. Tujt, pse? Po, po, më vla. Lëndon. Vla, jem regull ti me vetën tatën. Unë jam regull, po. A tha greku ti kur jeti me regull me vetën tatën, pse të mirë? Shumë bukur, ti a jem regull me vetën tatën me Florën, që se kena me borë, a jem regull. Po vlar, a jem regull, po mos ma lëmu viktimën, po të lëndon njerëz të jashtë kozhave që po lëndon njerëz. Shë pra dole ke fjala jeme. Jo se më dal fare fjala. Po shë dole pro. Ajo është u lëndu vetëm pse vetë po ja lëndoi unë. Pse? Pse? Sepse po thon kalon keni me barr. Ka fëmia që shef ka ka dhe një tfeju. A kupton? Okej, më fal. Anjohem. Ti më rom i the se çaj theni gjò, je me barr, as di çaj the gjò. Unë me barr se do të thonë. Ti fjala ke thënë shpejt. Çfarë ajo? Më kalon Bjani, njaka, kush kalon me barë kemi? Gjova pro, njaka përmeni muha betë sa me barë, njaka a thënë gjemë prej. Po pra, më kalon kush, kemi kush me barë. Kush e tha, po, i para se me thënë ajo, kush e tha shë? Osë një më e tha vetë kam barë, ku një tha mira, qa ja. Ka barë ku jam me barë, kush kalon me barë i thënë njërë? Ky keni, mes prajme. Base kjo femër, prej me, mund këtë dalë keshë, edhe dola thash, kam lujtë, jo më talë, pse, që dalun avla. Herën e pore ke nëzirë keshë, tash odo dalë keshë vejë, si të nëzirëti, kjo. Jo më vla, so jam unaj që po them që jo më lut, jo më talo vla. Herën e parë, po, edhe herën e dytë me unë. Jo, ja, tash janë. Se kjo është i femër që është dhe një mashkulli. E shumë bukë e tha Antigona, na herëna i femër, kur dashurohet mas një mashkulli, zgjedh edhe me u bosi lodrë sa afeksionohet. Edhe unë... O mirë, mos, o mirë! Qa me bo? O mirë, mos, mba më dalë ishë, kujtë e marrë shëta? Lesh aty, o mirë! A tu jetë janë? O mirë, mos, mba më dalë ishë e ndo të tarë. Qa se dalë në bërë, ma mirë. O mirë! Po burë, pëse që e të? E burë, ja. Ja, si le dionë më të rakë. Ku është kamera? Kamera, këthe u këtej? Këthe u këtej? Këthe u që do kamera? Po u këthej aji pas nëjse më gjensë. Duke si njeri tjetër nga të syma? Po qam... Unë për atë punë e për që duke njëri tjetër. Are ti! Nga putin vesh. Ja, a i s'puti fare, pëse ke njerë? Jo, jo, puti ajo. Ka i mjeli hodri se s'puta. Pa, bravo! Jo, jo, puti ajo. Ka i mjeli hodri se s'puta. Pa, i ku kryo më bërdhiju që të je. Dhe të mbaj mirë, pasaj. Këta boj me benjë, që se qita e kanë kalu tete një për i që dojnë në shkollë, ta hullë që afe në tokë. O, që halë ka mu më thamë? Ta s'kanë shkollë, s'kanë nëse që marë. Kanë qënë se në berë. Habite kur thamë unë që kam qenë profesorës, unë kam marrë dhe të lartë. Ora, po i ku kjo thashë, më rëdhimu që do qenë. E di pse? Jo, kanë bo bejë me në pëshpje, mos e duke se është prankë. Jo, jo, pëse në të ikë, sa? Unë të veta, se s'durojnë do të. A unë masë i durojtë shajtët nga familja, këta se durojnë do. Kanalet e veta, ala. Ska rëndë si kush. Shkoj t'ja api zemër e i, Fatmirin, sa të regojnë atë ditë. Po, po, sa i gjithve halë, ta i alë ka fajnë. Po, sho, ti mëse të futa në dusha, të lada. Hajde shpet në dusha, do lashesh. Shpet! Hajde me mund dush. Ma, jo me turken, jo me turken. Ma, zbandon! Jo, qatë, po. Hera parë dhe fundi. Ka për lidhje. Po, qatë, po, më të si puna, si gjo. Ignorante. Sa e shpreka. Ignorante. O, ignorante. U bërë e timi. Mos kjashe, Emiliano. Pive bira, si do me bëshere të një. Zduku. Do na bëshere të zduku. Do bëshere me shkopat druri. Bylle. Do bëshere. Bylle. Mos pi më bira. Bylle. Okej. Bylle. Mos u nervozo. Bylle.
Ignorante. Bile. U bërë ti. Hajt, ignorante. Ignorante. Hajt, miro pafshim. Jam të bëndhun verbale. Kaq, m'goj fal dorë më sprek. Shkruan atë mjaft mirë. Desha me të përkodhel, më për se ke nevojë për përkodhelje. Regji. Regji. Regji, më vodhën targën. Më vodhën targën e taksis. Denoncoj targën. Staja, po. Okay. Më zbën shakas në shpjesë e provës. Qa prova u prish, qa prova? Që shke, qa respekti këti për provën kërë e matë gris me këtë? Se s'ke shku në dhëmë kuqe me ta printu dhe një të re? Si, qështë këtë respekt, me targë grisme do me shëtiti në për rrugët e Ismajomite? Po, pra, qështë duhet ty? Jo, fare, fare, more veshtimi. Se ke pirë bira të ashtë, do bëshere me shkova druri. Se shko mra, po ti? Ri pra mirë, po të temi ignorante. Meri më zdo, pa ja, pizdo. Ri ignorante mirë, aty po të temë. Mas prek! Mas prek, do të e më tonë! Moli, moli, moli! Mas prek! Ika nëmër ti, ika nëmër. Idiot! Ika nëmër. Ma sprek, më dorë! Ma sprek! Ika, mirje! Vetë erdi! Ika, lere, dinja ndeja në dhoma, hej! Jo, mos e prish provën! Ika, se e prishëm të gjithë provën! Ika, lere, ti s'ke targë, si të lëvizesh pa targë ti? Vëgjo policia, more! Ora, o me vu rregull ose s'ka asha. Edhe unë da, po dole ti. Qose të me vu rregull. Qose të me vu mikrofona. Për zotin. Atëherë është lojë. Po ankohem unë për gjë. Është lojë. Lëvizi mi ka gjuaj di pore. Unë ka gjuaj. A kërkova gjë në Dalmira apo bashkohem gjë me ta? Mira ke bërë. Jo më vëlla, kush ta për mua li mira të ri, inshallah po fiton. Inshallah para të. O si lloj gjë s'ka më të. Jo. Levisi mi ka qitin pori, mi ka log kë, tani na hum qit tina, ati na hum qit pido. Mira, prape ma dhurë. Një sekon, se janë. Mira, si s'ko të ku bomo një. Êshtë lojo njërës, pëse lo dhe një kod. Se kam bot gjithë të mërë. Të gjithë. Po kush pa i gjikon mirën, pa i them gjo mirën sot. A kam lafe. A është mirën se bebi. Broja dhunën, broja dhunën. Êshtë mirën se bebi. Ti. Po pse u ktheve levisit? A kush erdhi më bëri dhunë verbale, kush? Të kishe nalë, të ishe këfim rapë, si shanë kumë dhunu. Po, t'ja nalë unë, po. Ti, po, bëm gjithë në gjithë që bërë një dhunu. Falimin deri, tham falimin deri. Ti e dhunën për e këthen me dhunë, më shokë. Qaj e du normal që e këthej me dhunë, normal. Dhunus pa i edhe ti. Se nuk toleroj, asë këndi pari nuk shkoj t'a preki. Edhe, kaq. Po pse e këthe dhunën me dhunë ti? Normal se doj atë sej. Se je vet dhunus, pra. Nuk jam unë dhunus. Po qaj e? Dhunot edhe dhunon. Po normal, së s'jallë nuk jallë unë. Kishe rëqetësim? Jo, u i thash, mos të prek, thash me dorë. Kishe rëqetësim, vaj dashur, kishe shkum dhe në kuqëm dhunon, thoje. Kishe prekë, si, kosh. E preke. Kosh. Kishe shaj tjetë i tashaj edhe të qëlloj. A lejon e këtë gjonë të? Jo. Si, kush në më? Si lejon, ma, a jenë të rëzi, o, a jenë të rëzi. Për diri sa smerin masa do të që lejote, o. Nuk të lerot edhe pik. Për qa gërë të të? Troq mu abeti. Se pullër e ti. Kuj ti që lejote, për qësë lejote. Albion, kush e ti ma për produksion të ma? Unë mashun si ti dire e glatë litë zore. Ojde regoat si asë i vjetë, ma orë ti shok. Qa kujto ti se regjisoj si ke njëshi këtu e ka thonë Valoni që vjetë që është format komplet ndryshe treshim. O, ti, jo, pavarësisht të gjonat nuk duen një një emision. Po pësha i gjeta Valinas, ma. Po pëse do dalë, pëse do dalë, nuk jam unë e dhunusi. O, dhunus vërbaqë, pëse i bjeta Valinas. A, ti me gjithë të ju jeni. Po, ham bukë, mbroje, mbroje, mbroje dhunën, pëse vetje. Pëse i re. Qa amun me o duku juve këtu e? A e më të rezini ma? Mu si njeri, ja heqa vretjen tash, mos hajde afor, se normal ku të mvin pasaj dhe mu doja kërsas. O, rrimi ti, qa keti, po normal pra, se cili të regoj dukat në vetë. Ti tate, nuk të leron këto, presion, bullizim, duna, duat ndalon edhe pik. Edhe qa po bote të shumë? Pik! Se dil, dil edhe shkuj raport nga zetë. Bëhet modhe, qa për që përna bëhet të tjo? Fatmir Kingjo të e bërë nga zetë. Lafe, fike pazari korqës, qa e përna të regotit? Raja vuna, gëtë dalonë. Unë nuk e përna. Unë do të dalonë, zem, shembulli majket për shëshin tonë! Iii, gorja vogër. Kaq, rrimi ti, rrimi ti, qa kjeti. Për normal, pra, se cili të regoj dukat në vetë. Ti tate, nuk të leron këto, presion, bullizim, duna, duat ndalon edhe pik. Edhe qa për bote të shumë? Pik! Se dil, dil edhe shkuj raport nga zetë.
Bëhet mollë. Çfarë për çfarë na bëu këtu? Fatmir Kingi ona e bën nga pazari Korçës. Çfarë po na tregoti? Ajo vuna do të dalë. Unë nuk e kam. Do të dalë. Shem. Ne mos ofendo ke një. Ata s'ka gjë. Ti jam në sera për fat. Ambuz don po ta ta. Po, po. Oh my god. Djalë. Ke bon shef jo? Una. Po çke me ti tezën e ka pik dobët ai kandidat këtë vaj. Kandidat, kandidat. Kaninat. Në përshëndet më avde. Burim jashe me këzë. Si e më të të nëjë të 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 Sa kam frikën? E di, jam ka ardhën dhe për fërëci një. Shpirt. Do bëhem lojtare këtu. Pa pa. Pas kam i kap e shkelë. Jo, e kam aftë të me ka. Në ku të gjesh, në shkanë për fërëcimet. Dhe ti televizion. Bikli. O, kamarjer! Jo, rrej, rrej, rrej. Rrej po rëzotin, valoj se onë siklet për nëjna, pasha zotin për nëjna, për nëjna në siklet shumë. Së në një për ogën pas taj e? Së në vojnë më shumë i për gush. Të të njënë siklet? A masosh po. Ma këna për të tyrë? O, le, që më gini turistën? Zënë jush turistë, apo zënë një turistë? Do të thotë, veç edhe vitin e i keni me prit bashka dhe mandej me procedur shpet do t'ju nxerrim ka një për shpis. Shkruan Kejda. Kështu që shfrytëzoni edhe shtu dit, knaqëni. Mos e qoni në ekstrem punën, se mua mas 70 ditës kom shkam ju mësu, mi u thonë këto janë regullat, këto janë regullat. Mos e mështini me pru një komunikat strikte kështu. Kujdes në ofendime. Kujdes në cilësime që poja bëni një tjetërit, ku është edhe një banor? Në gjumë, okej. Kujdes në ofendime, ndoshtë ajo duket dikuj që sështë ofendim, ku i thuni dikuj motër, ose vla, ose kështu, po dikuj shë merë, nëse nësë muj me caktu shka është ofendim, po nësë ajo tjetërit thot, mos e më thirë Hasan, se më vje ofendim, mos e më thirë motër, se më vje ofendim, mos e më thirë i gatë, se më vje ofendim, mos e më thirë dhëmë, se më vje ofendim, respektoni që ajo është ofendim, dhe më thonë. Që fëse dhe i thu dikuj hejo bukurosh, edhe i thotë më sëmëtirë bukurosh se ofendim, djeni që është ofendim, sepse aje merë ashtu. Edhe këtu i apim pikë saj pune, au kuptu. Tash vinë kësh lindjet, kom qef gjithë kush është këtu i komunitetit katolik? Unë kom gjithë për gjithë. Gjithë gjithë, okej. Ju të pesë dhe merë një përsipër me organizu se na këtu kur ka qëllu bajramë, kemi festu bajramin me besimtarët musliman, kem qef edhe kryshlindjet me i festu duke organizu ju qka e dini se qka duhet. 410 sa ishin? Da bësh tjezër po jo? Jo, jo. Po bëja se po blej... Lemni kuat në nëjë. Se di burë, s'kemi përvu na me korupcion me blej pozita. Po jo, e vazhmi diri. Qa korupcion një se po të ma, po qa ka po korupcion? O mirë për të tonë. Se? Shara dhe dojë mirë për të tonë, se një ekstra po e dhe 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 Ekzoni si ka marrë se ka dashtë hotel. A kuptut, dhe me thonë hotelin ato pagu për parve që ka fitu. Ja ma meja, meja të shirovi me në për matë keshë në balancën anë nukasë, që në të të besu u po. Ke fonit, fot nga për njerë. Ma vini të kjo kosë ku, pa. Levis, sonë të delë, sonë të i mërë parë. Sonë të që do me dalë, sonë të i mërë parë. O Fatmir, pëse së besën, shabë dhët? Jo, kjo tha, kjo! Kjo ti i thasë, jo, jo, kjo tha ja u fëtë në fëndë, pëse ki parë, unë s'kam fëllë. A, ma sa pas besi. Kuta! Qa qa qëtë? Lullën. Lullën. Lullën, sa në minim mërë, ba, ba, ba. Jo, jo, sa problem? Jo, jo, që të jo e lullën, jo, egzotin për të zekam. O, është turist. Ledionin. Da është me dalë herën tjetë dhe trajtë, a dyta. So e se, mua e dihun. Kone nominon për dillën? Mua e dihun. Ledionin.
Ti Ledionin, e? Ledionin. Ledionin. Un? Pa. Të gjithë komplet. Jo. Një vetëm. Emiliano. Emiliano. Ledionin. Ledionin. Una. Me gjahë bukë në kontë të zë në harë. Shë humbje kohë. Shë humbje kohë. Shë unë dhe po t'i kënë janë nardo i kime ndërë. Gjesi. E këto ve, e shë humbje kohë. Mas shumë ti murë për ndukë. Mira jo, për mirë njo. Mirë njo. A, pet bërego në hetë. E? Pa bërego në. Gjënash, këtë gjënë. Lere, i kënë qënë këtë këtë. Prej mërë kohë në në. A në mëna. A Adi, adi, bolene. Prej parkole mo. E o le, e ka të mirë. Në më pa. O të bitë, kape, kape, sa, di, kape. Kape, oke. Sa, jo, t'ik. O, kape, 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 o, mirë, mirë. Kape, o, mirë, kape, mirë, mirë, kape. O, mirë, kape, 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 nga e. Kape, kape, kape. E të shëmë të kapot, ja, ba. O, ke visë, ke visë. Kape, kape, o, qona, kape, më sotove. O, qona, kape, ja, ba. O, ke visë, o, ke visë. O, kemi! Kemi! Bol, bol, Irak, fik me të zemë. O, qonë, e, uj, uj! A, ba, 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 o, kemi! Ja, ti, ja, punu, ja, ja, ja! O, lo, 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 le, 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 le. Ashtu bën kot, moj? Jo, jo, s'po bën kot. O, kemi! O, kemi! Ma, bo, o, kemi! O, kemi! Shikone, e, ma, e, ma, e, se është e pa... O, kemi! O, kampion! Një Shqipëria! Sa vajti dhëmë të kuqe, se është ti zgjuar të. E pa gojë, regu, kam i pëllë të pa. Ta, amit si da, amit. Ta, amit, do morë, si do morë. O, do morë, po do me të lepa, do me të lepa. O, do morë, do morë, do morë, do morë, do morë, do morë. Ta, amit, si gjopë të se ti nuk besoesh. Jo këtu, po edhe jashtë, regu, i kanë dhe. Që e hongën të berin të përën ti. Që e hongën të berin të përën ti. Që e hongën të berin të përën ti. Ti që be gojën? Mos guxoma! Ti e tara për dhe e fundit, mos guxoma! Ik lere, ti se mere mu me ato, po mere mu me ato! Ti që ke, ik ande! Po ikore, andeira! Po ikore, kuri duar! Po rri, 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 se jam duke lozë, uri ka ndërë! Qa ke, qa ke, qa ke, ti ka me të mu! Lili me, po ti qa do t'i orë që përka shtu ti, i ka ndej. Po i... Po që ku kje kje visi, ma shpun kje me momër, zoti ma. Po i mora ndej, që të duhet ti, po i ka se do këndoj. Po i këndoj, ma. I ka ndej. Ma zgudzo ma se të mbyta. Qa e djani trafikat, lor? Mbyta, i ka ndej. Qa e djani trafikat? Lirë ma se qëllonja. Po i kore ta një ndej se do këndoj të se mua. Ja, do këndosh një ndej. Me knu, po nuk e di pa le tu. Ata vishte si sa dukna si mia Khalifa pak. Vazhdo çfarë? E pikë se sma qisin atë birrën nga unë. Te zoti më. Çaja kanë. Mos e diskutojmë më vonë. Allah, Allah, kur zbar dita do falem të një ditë. Naçim tash. Nëse filloni. Ha keni arritur të knaqni. Por është ardhisht të bëhet, mos mundi më ashtu si mi ush. U knaqja? Bravo. Një dorë ti dhe për çelën, të lutem, se ka fiksim. Se u knaq. Ne bën ti 10 vjeç. Bravo, jep. Bravo. 1 minutë. Hajde do të kiti për Angelinën. Ava, ava, se mori të shumë veshët. Mos a ngrini ka shumë. Pëjtë sa ka një, dhe tre, që të si gjithë? Ta shi e, për arrumin e parë, e do të kitën, dy, dhe tre, dhe të katë. Ok, pash dhëtën, pash dhëtën, shi, e bajon me në ngëllikë, shi.
Mos kshuj tingush të e lagje mirë. Mos kshuj tingush të e lagje mirë. Ndo qash, ore. Po ndo qash të pëllcasës, qa do? Se e krua me gjithë e fiku? Qa do? Qa do? Në i kësha ndaj të qura vitesh. Ri, ri ur, ri. Regjia nuk mbaj përgjësi për Klevis Qelën. Mos më trisht një vëmendje. Po po t'pres, po t'ys, po nizesh, morë e Klevis Qela. Po Klevis, është qinë e kratë, po ka i herë duhet me zërt gratë, me i kap e... Nuk ka bërë, bërë shpirë të zautës o thellë, kari kusin, kari kusin së thellë. Ano Klevis e ma ke bërë në pjani, o Klevis! Të kej qëntezja me ke bërën djani që me dhe! Jemi gjithë, edhe nuk të vjen pak zonë që i lëshoni gjithë Albionët, apo po bëjmë orë? Albionësit mi të rëmëtë, o të rëmëtë të avani në kokë. Që se me ka lupe nga e, në tje? Lëshon keni, lëshon keni, lëshon keni, po ne, për qa do t'a ullë është tani? Po që t'a ullë, ajte, po t'i pushon, mos falë. Po pse fletë si të ishë 17 mi kaudë? Për qa e kapa Albionët? Për qa e atash unë ma betin e din tje? O më se na i bërë e zinë vlezër e motra ti, jemi tani e bërë e vlatani. Qa keni një mojot ti? More fuqi se e bje, qoni ti qa ke? Qa keni qo qa? Qa ke? Qa ke? Qa ndërhyrë? Po për qa ndërhyrë? Po për qa ke njerë? Po për qa ndërhyrë? Po qa ndërhyrë? Po për qa ndërhyrë njerë ta marrë vetë? Nuk e gjimë pa i ndërhyrë. Diskutojmë ma kur se mi jo. E pike zes të ndërhyrë gratë, shu pa pike në... Ti se pe që i sa shumë njerë, që ndërhyrë në kodë? A ka luja? A ka luja? Do me të thosh gjithë këtë përë. Në lutën, o produksion, në lutën se tu ka dhunë da i grave. Jo, po të zemë e migrenë, në shtremë. Se me, ose du t'mja fut gjermanisht, të kanë të nishtë. Po t'i kima lukë të iske, në mojme për gjerë me folnisht. Bak, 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 bak. Zeta! Goj kur mos da, ka lalë i pa dra mos laft. A me hajtë se nga të shmejni të gërgjë. Hajde të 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 fënë që kishti të bëjtë. Au! Me si më të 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 Ore me dalë edhe ti dhe ti nominim që në dojë. A i votat e tuja domë. O nuk kumëduan votat e fatë mire. O ti votat e fatë mire domë. Votat e fatë mire domë. Ty duan votat e ti. Po u Klevisin e kom pas 10 dit e para kundra. Qa më duan votat? Klevisin e ka pas majtë anën 10 dit e para fatë mire. Më në kom qenë kundra. Kundra Lollës, kundra Klevisin, kundra fatë mire, kundra Stajmire, kundra Gjire. Qa po më tregoti mu? A do folin drejtën apo jo? 10 ditë para që kam hyrë unë shtëpi, unë Klevisin e kam pas kundra. A pra, kush? Roman unë gjithi nga të smoj. Kë qytë forti nga të smoj. Unë me Klevisin kam pas debatin e parën këtë shtëpi. E po, zishe, po, jo për Ledionin. Me Klevisin! Me Klevisin unë jam afuar, unë e ju njësë për bashkë, të pjashtë gjona. Klevisin mund ka të shumë herë kundra fillim. Kur keni ka ardhë ka, nuk ka valasht në Ledionin. O me keni nuk ka valasht në Ledionin. Nuk ka për në në shumë pasën e për në minë ashtë, nuk ka për një një tjetër. Po, nuk ka pa je për ty, je për Ledionin. Dy herë kom pas kundra, dhe në prajmë ka dalë kundra Klevisin mu, tu i majtë anën Fatmirit në ka dalë kundra. Unë me Klevisin jam misu. Të këllinja, të këllinja, të radi lashe, të radi lashe, të radi lashe, të radi lashe, që të sanë, ja i për i lashe për tita, që në nëmë beja tanë, në nëmë rasin gjumë, në nëmë rasin gjumë, i e për i lashe, Albion, a qa ka për, Albion,
Albion. Jem të ilashe, se të lagasin gjumë, që më bërë, që më bërë! Jem të ilashe! Mos harroni vetë Ledioni. Komedia. E, po shanë roli kam për të dhanë ke komedia, se kam për të shkëntër, shef. Ke komedia, ke për të abonë që pjenë në kërë. Albion, stuat. Si kam do, alo. E mua am pëshkujt në eronë. Si flas do të vlas. Si kam do, bro. Vedë nga familja, ndo të qaj asimri. Albios, ma qas pak buz. Ma qas pak buz. Po kujt nuk ja shpim. Albios, vedë nga pak buz. Ja, do një sikon që... Do iki, dhe bardi, i vëllet. Po pëses po iki? Për i nati të të. Po mi, haj pimi i lashe, trekoj, për tete. Trekoj, du brigu, trekoj, që ti, mi, i lashe. Për qa, dush me... Ja, pimi i lashe. Për su post të bita. Qa, to. Klevis, që i të ko, Klevis? E mu pashë që... Do t'i goqë. A t'i barë, a t'i goqë. Të goqë. Shumë ferë. Ja, shumë ferë. Shumë ferë.